Orini, nuk jam të aktor që të ndzej kur është tokë për të tonë vira që është dash në horoskop. Mirë se erdhe. Unë kam një gjendje. Faleminderit. Ka drija me dy alltia, një me ujë, një me strujë. Që i fat med në fytë ftoni, e ka pastu doktor Fatoni, që ju fat kap ftoni për ftoni. Qofles një aparasive, fot një dhe dhja ikni ve brec. Kitë njëri dosë me bofë të kope, pa zhash vana, se na duhet! Me klënu! Me klënu, po! Mirë shkoj, labino ta hiri. Ku shkoj me jajnë, ka pasaport me shkoj të dojt e vetë. Ku shkoj, dojtje! Ku? Sënde du! Dita ku më qëfruj, thash vi qëfruj në atë ti. Kërë kam pas dëshirë të shkruaj dhe shumë njerës më kanë inkruajuar, njerën tërta ka qenë edhe pas shorti. Di që është disha ku marë më shfryre, edhe u shpaz atë të shkruaj. Në më tërë në këdija, a pjo do këna vulkanizera që ka u punë, hajte frio, shfryo. Me snikëria ka rrit një nivel të lartë me sërqevis. Ti më lërë, as një fjallë.